Interesi të rinjve për të ndjekur arsimin e mesëm profesional duket se nga vitin në vit po njeh rritje. Pak ditë nga fillimi i regjistrimeve, numri i nxënësve ka qenë i lartë. Unë do të thoja që ka 2 vjet që interesi është shtuar dhe këtë vit kemi një kërkesë shumë të madhe. Shkolla profesionale në Elbasan ofron 11 programe, por më të preferuarat vijojnë të mbeten degët e IT-s dhe hoteleri turizëm. Janë degët e shërbime mjetë transporti, dega hoteleri turizmit, BUM është dega e teknologji informacionit etikut, dhe shof që ka kërkesa dhe për degën e ndërtimit, deg të cilën dhe pak para ca vitesh ka qenë deg në rënje. Shof që po krijohet një interes dhe kanë ardhur regjistrime për degën e ndërtimit. Drejtori i shkollës thotë se diploma njihet edhe jashtë vendit dhe kjo përbën avantazh për ata që dëshirojnë të largohen për punë. Arsimi profesionale zgjedhin sepse po shifet që tregu i punës, interesi, plus që kemi një favor shumë të madh që shkolla jonë diploma njihet në gjithë Evropën. Dhe përdoret, por tash është e drejta e gjithëve që të kërkojnë më të mirën e vet për jetën e vet. Derisa i drejtohen profesionit, derisa janë bëhen profesionist për tregun e punës, pse jo mos kenë drejtën ta zgjedhin jetën e tyre atje ku mund të jetë më e mira. Shkolla profesionale në Elbasan plotëson të gjitha kushtet edhe për zhvillimin e praktikave profesionale të nxënësve.